Përshëndetje, përshëndetje sot me 9 mars 2025, unë e mrina këtu në sheshin e Adem Jasharit në Lipjan. Një rrugë që e mora gjatë, po ja dola, po sot në Lipjan mu taku me veterant, e ato me morë një rrugë, me shku në pomje për një mësus, një veprimtar, një njeri shumë çmuar kombit tonë, e o një njeri zërit, o e këtu me shoqatën OVL Lipjan mu taku me veterant e me shku në pomje në shtimje për Ahmet Qeriqin, po e këtu është shtatorja Adem Jasharit e Lakadonit, 7 marsit, 5, 7 mars, lavdi. Po, e zotin pruni sot, që të Lipjan, edhe une, zboshku, po, zoti, ma, edhe tash, këshyri me takue, e ushtarë, takaj, lavdi, lavdi.